Edhe pak ditë na ndajnë nga sfida e parë, e turit e parë të Conference League, ku vëznia është mysafire në Irlandën e Veriut, do të jetë në Belfast përballë skuadrës vendas e Linfield, dhe pritet një ndeshje shumë interesante, shumë komente, shumë opinione për këtë pragneshje. Për të folur pikërisht për këtë pragneshje kam ftuar një Z, mund të themi, sepse është komentatori shumë i njohur, pra një emër shumë i njohur i mikrofonit shqiptar, Rok Preci, i cili ka një jetë të tërë që komenton futbollin e Shqipërisë, por edhe skuadrat e huaja. Rok Preci, jemi në pragneshjen e vëznisë. Si e pret të Preci, me sa emocion? Njëherë në radhë parë, ju përshëndes zoti Marku, dhe pastaj do të vazhdojmë bisedën ose përgjigjen tuaj. Dhe për të përgjigjur pyetjes tuaj, unë do të thosha na është kënaqësi që vllaznia Shkodrës merr pjesë në kupat të konferenca Europa League, që janë mjaft të rëndësishme, dhe skuadra vllaznisë është një nga skuadrat më të mira të kampionatit shqiptar historikisht, jo vetëm sot, dhe ajo i ka dhënë tonin futbollit shqiptar. Është e admirueshme në gjithë Shqipëri, jo vetëm tifozrinë e saj në Shkodër. Dhe kështu që gjithkusht do ta priste mirë një pjesëmarrje të tillë të skuadrës vllaznisë në Kupat e Evropës. Pra, do të thoja që presin edhe rezultat nga skuadra e vllaznisë. Dhe skuadra e Irlandës është skuadrë e mirë, nuk duhet nënvlerësuar dhe duhet marrë gjithmonë si një skuadër që mund të krijojnë surpriza, sepse irlandezët të shquhen nga përgatitjet e tyre, qofshin fizike, qofshin atletike, po edhe teknike pse jo. Do të thotë skuadra jonë e vllaznisë është e përgatitur nga ana teknikisht dhe taktikisht, por fizikisht dhe atletikisht ata janë një hap përpara nga ne. Pra ne duhet të luajmë 90 minuta në fushë dhe jo vetëm duhet luajmë, por duhet vrapojmë 90 minuta. Nuk ka sulm, nuk ka mes fushë, e mbrojtë të gjithë duhet jenë një për të gjithë dhe të gjithë për një, në qofë se ne duhet të fitojmë. Mendoj që nuk duhet shkua me menjen për të marrë një rezultat barazimit. Jo, në skuadrën e vllaznisë mendoj që duhet shkojmë me mentalitetin për ta fituar takimin dhe për të luajtur 90 minuta. Duhet jetë përgatitur skuadra dhe nga ana psikologjike, në mënyrë që loja fillon atëherë kur bjen bilbili dhe mbaron atëherë kur bjen bilbili. Zakonisht skuadrat tona shqiptare e psojnë ose në minutat e para të takimit ose në fund të ndeshjes kur mendohet që mbaroi takimi, ama bilbili nuk ka rënë nga gjyqtari. Prandaj na duhet ta vlerësojmë minut për minut sikur është duke filluar dhe në minutat e fundit. Dhe prej që kjo pjesëmarrje në Europë për vllaznin vjen në një moment ku ka pasur ndryshime. Ndryshime rrënjësore, duke nisur nga posti i drejtorit sportiv të stafit teknik, por ndryshime shumë edhe në përbërje. Sa mendoni që mund të ndikoj kjo tek prezenca në fushë? A kjo është një thik me dy prersa. Bëhen ndryshime dhe gjithmonë kur bëhen ndryshime nuk është kollaj për t'i kapërcyer ndryshimet. Por ndryshimet bëhen për mirë dhe gjithmonë kur ndryshimet bëhen për mirë, atëherë ne presim që të ketë rezultate. Unë e kam ndjekur me kënaqësi çdo lloj ndryshimi, çdo lloj gjëje që është bë, se kam mbi 65 vjet që jam tifoz i vllaznisë. E kjo do ta them hapur, unë e kam thënë edhe hapur, edhe herë tjera, edhe në transmitim edhe gjithkund. Në stadiumet e Shqipërisë i kam transmituar të gjitha, kam hyrë në çdo stadium e kam transmituar. Në stadiumin e vllaznisë jam dëgjuar si në shtëpinë time. Edhe kudo që i ka qenë vllaznia dhe kudo që e kam transmituar, kam dhënë paksa më tepër se ç'duhet, megjithëse komentatori duhet jetë komentator i Radio Tiranës dhe jo një skuadrë. Unë jam përpjek që truaj ekulibrat, por vllaznin e kam pasur në shpirt dhe në zemër dhe vazhdoj ta kem për jetën. Dhe kërkoj nga vllaznia
që t'i japin atë që meriton në Shkodra dhe që meriton në klubi Vllaznis. Nuk është kollaj pra të drejtojsh klubin e Vllaznis, nuk është kollaj të bësh ndryshime, ashtu si janë bërë këtë vit, ka lëviz po thuj se tër boshti skuadrës dhe nuk është kollaj, ka lëvizur gjithë shka, ku dukesh që ishin shumë mirë, po nuk u mora ajo që u kërkua, dhe ardhja e trajnerit Memeli, që është e vërteta, unë Memelin e kam transmituar si futbolist, ka qenë një futbolist me grind, ka qenë një futbolist që ka kërkuar golin me çdo kusht, mendoj që këtë grind të asilë dhe tek skuadra Vllaznis, e me gjitha të letë presim, pastaj të presim rezultatet mira. Do t'i presi, si pas informacionit, duke se do t'jetë një tifozëri mjaftë male në Belfast, dhe kjo konfirmohet nga shumë grupime tifozës të diasporës dhe kryesisht ato që jetojnë në Londër, që kanë dhënë provën, në fakt, sidomos me futbollin e femrave, se kanë mbushur stadiumin kur ka luajtur Vllaznia e femrave. Pra, konfirmohet që do të ketë dominim të tifozove shqiptar, mes tyre edhe shkodranë. Jo vetëm nga Londra, por edhe nga Skocia, edhe nga Irlanda e Veriut, edhe nga Irlanda tjetër. Kjo është pozitive, besoj. Kjo është një faktor shumë i rëndësishëm. Ndofta kemi thënë të rjetën, unë nga mosha dhe ti pastaj, Phil, që tifozi është lojtari 12. Dhe kjo qëndronë. Nërsa, nëse do më lejosh, do të thosha që tifozi në Irlandë do jetë lojtar i 13, pra jo di 12, po i 13, sepse janë 16 dhe atje kemi nevoj, shumë skuadra ka nevoj, shumë për përkarahje. Në përgjësi, shqiptarët në hapsirën barë kontare, ku do që janë, janë tifoz dhe kërkojnë të mbështesin skuadrën e tyret. Vllaznijat jemi ndërgjeqëm jo për lokalizëm, po Vllaznia ka më shumë tifozë se çdo skuadër tjetër kur del jashtë Atlantikut. Kjo është treguar me futbollin e femrat, po dhe Vllaznian vetvete kur ka shkuar. Kështu që do të jetë një mbështetje e madhe dhe lidhur me këtë mbështetje ose siç vjen problemi kësaj mbështetje, skuadra do të jap edhe më shumë se sa që mendojmë ne, zoti Marku. Ndeshja e parë që luhet në Irlandë është një avantaj për Vllaznin? Pa tjetër dhe duhet marrë në konsiderat, por duhet paj një gjë, që duhet shkuo për rezultat. Duhet shkuo për rezultat, nuk duhet shkuo për të mbrojt, për të bërë një mbrojtje, për të ardhë dhe pastaj në Loroborici, në Shkodër dhe për ta mundur. Jo, luhet futbol si brenda dhe jashtë, tash edhe njëherë Irlanda, Irlandezët qofshin në Irlanda, qofshin veriorët, ata ka një temperament, lojet të fuqishim, janë shtatë lartë, luajnë fuqishim, luajnë me kokë, luajnë nga krosimet nga krahët, godasin qendër me kokë, luajnë edhe nga largë, kanë lloj taktikash që e kanë treguar veten që mund të bëjnë gjëra, por jo nuk janë të pamposhtur, se skuadra joni ka tëra mundësi që të fitojnë ndaj Linfield. Me gjitha te, zëtë i presi, ka një optimizm, më themi, maksimal në kampin Kuqe Blu, por dhe në opinionin sportiv Shkodranë që do të kalohet turi i parë dhe madje po bërë llogarit për të ndeshur me skuadrën polake që si pas shortit është kundërshtari i radhës. Sinqerisht, zoti Marku, unë këta jam njëni për e atyret që sa po cituat ju, që këtë turën do të kaluar dhe do kaloj. Gjithmonë du të kesh Zotin dhe fatin me vete. Edhe ne du të kemi këte, sepse pa pak fat asnjëherë nuk mund të kualifikosh, nuk mund të fitosh, janë raste shumë të ralla. Dhe ne du të kemi fatin me vete, duke pasur Zotin me vete, do kemi dhe fatin me vete, dhe do të kualifikohemi. Jam shumë optimist që do të kualifikohemi. Unë mendoj gjithmonë për skuadrën polake. Ishte kënaqësi me kjo intervistë me Rok Preçin, me këtë emër shumë të njohur të mikrofonit sportiv shqiptar, mbi 60 vite në mikrofonin Radio Tiranës, ku pjesën më të madhe ka komentuar edhe Vllaznin me shumë pasion.
Mersi, zoti presi, dhe shpresojmë të dal parashikimi juaj për kualifikimin e Vaznis. Ju faleminderit, zoti Marku, dhe do të thosha në fund për ta mbyllur këtë problem, që zoti Alban Xhaferi, deri tani, për mua është një njeri që po jep kontribut të çmuar tek Vllaznia. Ta vazhdoj duke marrë dhe njerëz tjerë rreth vetes vetë, se nuk përballohet vetëm, dhe pastaj do të rritet edhe ana ekonomike, edhe ana cilësore, edhe ana futbolistike, edhe ana e trofeve. Por gjithmonë duke punuar së bashku me disa biznesmen shkodran, dashamirës që nuk i mungojnë në Shkodrës dhe Vllaznisë, dhe atëherë do jetë akoma më fort edhe presidenca, edhe Vllaznia. Gjithashtu një thirrje të veçantë do jetë për zotin Benet Beci, duke i uruar suksesin në detyrë, do të thosha, i visyt nga skuadra e Vllaznisë, i visyt nga Shkodra, se ka shumë nevojë për ty. Respekt, zotë i presi. Ju faleminderit.